Lemi të tretë shumë i diskutuar në rritet sociale që ka marrë vëmëndje dhe komentet të shumëta ka që në reagimi i Shqipës në Big Brother Vip Kosova, Shqipja duket se është këthyre në një personaj shpesher kontrovers, karizmatik, por pa diskutim shumë i rëndësishëm i Shqipis. E duket se ka shpërthyre në dajlojës të bucit dhe santinas, e ndjekim se qfar ka ndodhur. Shqipja të regon për distancën që ka kryuar me Santianën pasi ato të dyja ishën të afer në filim, sa i përket Santianës, bucit dhe lojës të tyre, kam qënë kundër që në filim nuk më ka përqyër dhe që aty, unë jam dar nga Santjana, nuk kam dashur fare si histori, kam dashur të mbroj, por që kur ajo nuk bëti do të, të vetën, normalisht që unë do të bëjnë në kok të gjithve, shprejtë Shqipja, në momentin që buci e ka silë grua në vetë këto dhe Santjana ka silë të në shtëpi, normalisht që unë do të komentoja të që shikoj në shtëpi, në momentin që ata e kam vë në të dashurit e tyre, pëse të mos i vëdhe unë ka vazhduar ajo. Mes këtyre, Shqipja të regon që ka pasur shumë vëmendje të të pruar nga familjarët të saj dhe ju e ka vuajtur shumë këtë, pasi nuk e ka përqyrë vëmendje të pruar, me pas Santjana e surmon duke akuzuar që ajo pjesën e anktit që e ka përmëndur, sidomos me rasin me ganion, e ka vetën përloj duke e bërë Shqipën të të regoj që ka vuajtur nga një person që ka pyrë dhe për këtë arsyën të jetë gështu.